Transparency International is a global... Organizata ndërkombëtare Transparency International ka publikuar treguesin e perceptimit të korrupsionit për vitin 2015, në të cilin janë përfshirë 168 vende të botës. Sipas këtij raporti, Shqipëria ka shënuar përparim më të madh, duke u radhitur në vendin e 88 me 36 pikë, ndryshe nga viti 2014, kur ishte në vendin 110. Kosova, e cila vitin e kaluar ishte po ashtu në vendin e 110, kësaj radhe është radhitur në vendin e 103. Me 33 pikë, po aq sa kanë edhe Etiopia e Moldavia. Pavarësisht vlerësimit pozitiv, Shqipëria dhe Kosova radhiten pas vendeve të rajonit. Sipas raportit, Mali i Zi radhitet në pozitën numër 61, Maqedonia 66, Serbia 71, Bosnia dhe Hercegovina në vendin e 76. Në mesin e tyre, Maqedonia është ajo që ka rënë për dy vende, ndërsa të tjerat kanë shënuar rritje.